Kë do të jua më për zemër. Kush është njeriu më për zemër që i keq i ka marr malli jashtë tojnë, sa ti marr malli aty më. Kë do përmend për nuk ka njerëj. Nuk e veçoj gjëra. Si nuk e veçoj më shumë. Unë i duam gjithë për zemër, goca si veçojnë, në ndurë t'jo. Ore, flasim për njeri me të zemër, këtë ona amin. Ore, të thot, një brembesa, ka që kërë në sy. Të thot ledioni, nana leta, thot. Të ka marrë mali për dikë. Po i duam gjithë, thamë. E di që i donë gjithë, po një më shumë. Që të vizitoj ati. Që të vijë dhe vizitoj, një, kush do ti që ne të sjellim për të vizitu këtu, për të atakuar. Por dhe ma ti e pasaj... O surprizë në këtë donë, njërë. Po, duje më një këtë donë, gjithë jemi këtu në, he. Këtë donë. Kë pranë një biri këtu. Duam një familjen, një. Po jo, dhe zhë gjithë, një nga një. Por prit pra një parin këtë donë. Një parin këtë donë, një nga një këtë parin. Da e që vetë unë i parin. Kam besë, kam gocë, kam gocë tjetër. Ko, pëse parë me kry ka unë kam gocë tjetër? Gocë tjetër. E, thoshtë të thërë. Vetëm gocë e ke badisë. Në gjë? Vetëm gocë e ke badisë. A ku sot e vitë të vizitoj atë? Të bëj surprizë me bukë. Dëgjoj. Po Veli, a do votosh për letën që të qëndrojnë shtëpia atje se je rahat ti këtu? Kur s'është leta këtu, është atje? Po, vetëm unë vret po trum poshtë, vetëm ta mos e kem aty. Vetë preferuarin do them un kam dhëmrin burrin e besës. Shpatet i mirë ishe detesh. Kuj një hëtë dhëndër? Kjo dhëndër në thëtë të dyve, dhe mua dhe Juli. Jo, jo, ti si. Ja, ja, të dyve. Unë pranoj ty, ja. Të dyve në thëtë, dhe mua dhe Juli. Ty, ja. Dhe mua dhe Juli. Dhëndër është e tjeti që është ti to, që pari, dytja shkë. Ti e i Titos. Unë jam i Titos? Unë jam i Titos? Titos. Brostito! Ku ma gjete Brostito? Sokotito! Po leta, më thuj. Dëgjo. Unë dhe i them do mbini mbesën e mbesës. Po pëse shef ka... Me të pru mbesën e mbesës të gjatë. Dhe me thonë ti dhe me fut vajzën dhe me në bikë. Po. Na qa hek me babë e nanë me dalë për e ty? Po. Dhe me fut dhe vajzën. Si po? Pa të ajo dojë surpriza me bukër gjithë botës. Botës? Gjithë botës e... Me një vajzë e me në bikë. Po, me bi jashtë, mos... Po ty do prafë? Ti jashtë, pështrasin për jatë jashtë, në në leta, po më talë. U konfirmua me të fërë. Po, po. Me konfirmua me të fërë. Po, po. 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 Në rojmë zeshtë të qëmë gjatë parë. Kush ka? Njëra, Juli. Juli është njëra këtu që thëtë mosin ka kamera. Kush është kjo, Juli, që thëtë mosin ka kamera? Leta nga ka trone, leta burit e... Mesëm, bërë, mesëm e bërë, që të dalë. Zë. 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 Si me pozitiv. Ja, amoni me kur kam baknu Delicia, Asivo, Semi, Marta. Ja ko është Delicia famshme. Ja ko është Delicia famshme. Ja, e rrasë zemen. Se për me dorë, si me ka du la gjama tërë, për bënd të manë. Qa ke të dorë? Si e se makine. E! Mirë me letë, e konfirmu me pismarin tëne. Ha, në rrejë. Ok, una do jem aty? Pa, pa tjetër. Qa do bëjë në aty? Ti, qa burë. A kësha zemrës? Në i të bëjmë gjera. Ju i të bëjmë një një bashku, si që. Qa me bëjmë? Me marë kong? Një vitri. Një kong, një kong. E marë i kong bashkë? Dë orë të unë. E marë i kong bashkë? Të një. Ha, cilën? Nuk di unë. Pa kong shumë, si shumë. Më thuj të se të vimë rapon, ha. Cilën dëmë? Je vidi, një qatë dushti. Qatë dushti? O zvemi, jo, s'pe që ne. Nuk veta, pa. Nuk vete fare, mirë, tjetër. Nuk s'kyta të popullorët e... E kuj? Mëzeqaret. Mëzeqaret. Randa fili për mbetare. Ajde flete, flete. Randa fili, e hajde për vete flete. Mori male, o malete pjetë, o more, ta pjetë. Po pra pa, mas ma prekte se shqipasht. Bra pa se qi, o si gëshin djetë, të shdetë. I gëshin djetë. E, po ti se knoke ti se i të shpët një, se kam di. O, këndaj, se kam përnohë me pësanit. Ke knoke që ishi vogit, me fizamonik. Dere, dere, ajde, dhe. Me dajre. Pësanit kam përnohë. Me dajre.
Dojnë. Dhe poshtë nga qajnë. Leta urime, urime. Leta urime për futjen Big Brother. Robat e ki marrë, e ki palos, e ki pagodi. Si është ajo, si është ajo. Valigjet e kjarës. Valigjet e kjarës do mërës. Gjapin fat ata. Po mirë, bëjmë një pyetje. Si kur ne të ishim Big Brother, këtë do eliminonjë të parin? Veliun. Veliun. Veliun nominim. Hey, I kam këtu në... Po që këtë një prendar me? Në zisha? Hey, I kam këtu në... Këtë do përshu... Këtë do përshu... Kush është njëri ju me për zemër?